Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri, Josep Borrell, do presë të mërkurën për një raund të ri të negociatave, kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, në përpjekje për të çuar përpara procesin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve dhe zbatimin e marrëveshjeve ekzistuese. Kryeministri Kurti dhe presidenti Vučić kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre, ndërsa në bazë të një njoftimi të lëshuar nga shërbimi i veprimit të jashtëm të Bashkimit Evropian, shefi diplomacisë evropiane dhe emisari i posaçëm për dialogun Prishtinë-Beograd, Miroslav Lajçak, do të zhvillojnë takime të ndara nga ora 15, pasuar nga një takim i përbashkët tripalësh. Përfaqësuesi i lartë dhe përfaqësuesi special i Unionit do të zhvillojnë takime të ndara me dy liderët, pasuar nga një takim i përbashkët tripalësh. Takimet do të analizojnë bilancin se çfarë është arritur në dialog, në ndërhyrjen e përfaqësuesit të lartë dhe do të fokusohen në rrugën përpara, do të ketë deklarata përshtyp para dhe pas takimeve. Kosova dhe Serbia supozohet se arritën një marrëveshje për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve në fillim të vitit të kaluar, por përkundër insistimit të diplomatëve europian se marrëveshja është ligjërisht e detyrueshme, ata nuk kanë arritur të bindin palët që të zbatojnë të njëjtën. Për këtë arsye, por dhe për shkak të potencialit shpërthyes të tensioneve në pjesën veriore të Kosovës, pas më shumë se 10 muaj pa takim të nivelit lart në kuadër të procesit të dialogut, kryeministri kosovar dhe presidenti serb pritet të takohen të mërkurën në Bruksel të Belgjikës për të vazhduar negociatat e vështira në ndërmjetësimin e Borrell dhe Lajçak. Grupi parlamentar i Partisë Katalonase, Junts, ka paraqitur një nism për t'i propozuar qeverisë spanjolle njohjen e Kosovës si shtet sovran. Kjo nism argumenton se Kosova është një shtet ligjor dhe demokratik, me 1.7 milion banor, i njohur nga mbi 100 vende e përfshirë 22 antar të Bashkimit Evropian. Junts thekson se është e papranueshme që Spanja ndjek të njëjtën strategji si Rusia, Kina dhe Bielorusia, me mos njohjen e Kosovës dhe vën në dukje se Spanja tashmë ka marrëdhënie indirekte me Kosovën dhe një pasaportat kosovare që nga janari. Propozimi i Junts kërkon që parlamenti të nxisë qeverinë spanjolle të njohë me një Republikën e Kosovës si shtet sovran dhe i pavarur. Në lidhje me çështjen ka folur politologu spanjoll Alejandro Perez. Ai përmendi faktin se si Spanja njohjen e lidh me dialogun me Serbinë, teksa tha se nuk është e qartë se çfarë lloj rezultati duhet të jap dialogu që Spanja ta njohë zyrtarisht Kosovën. Perez potencoj se kryeministri aktual Pedro Sanchez dhe kryeministrat e mëparshëm çështjen e Kosovës e kanë trajtuar në një mënyrë mjaft të sikletshme. Çështja e Kosovës aktualisht i mungon në rëndësia në diskursin publik që të ketë pretendime të mëdha për njohje që qeveria spanjolle të veproj. Sanchez dhe kryeministrat e mëparshëm para tij e kanë trajtuar çështjen e Kosovës në një mënyrë mjaft të sikletshme, thjesht duke injoruar ekzistencën e Kosovës, diçka që nuk ka ndodhur me Palestinën. Për të dhënë një shembull, Palestina ka një ambasadë në Spanjë, kështu që pikat e nisjes së Palestinës dhe Kosovës janë sigurisht shumë të ndryshme. Theksoi Alejandro Perez.